Një musical i frymzuar nga vepra e njohur Anne, shkruar nga Harold Gray në vitin 1924, erdhi si një mesazh për familjen shqiptare. Anne është një vajzë 9-vjeçare që lufton të gjejë prindrit e saj. Për Monica Lubonjën, bashkëproducente dhe njëkohësisht aktore, kjo temë do të jetë gjithmonë aktuale. Unë them në çdo kohë, si në 1900-ën, si në vitet e tanishme, unë them që kjo do jetë një temë shumë delikate. Dhe besoj që asnjëherë, prandaj këto janë dhe vepra që nuk vdesin asnjëherë. Një gjanër i pa eksploruar si musical, në teatrën shqiptare mbetet një sfidë për regjisorët. Ne kemi një problem të madh si spektator që nuk e njohim këtë lloj gjanë. Dhe prandaj guxova ose guxuam për herë të parë për të sjellë një zhaner që është një musical. Ka vështirësitë e veta, ka dhe mangësitë e veta, ka bukurinë e vet. Shfaqja do të ringjitet sërish në skenën e dorë pas ndërprerjes për shkak se gjatë muajve të verës publiku orientohet drejt Bregdetit.